Pas së dy orë mbledhje, kryesia e LDK-s ishte unanime në vendimin e saj që kandidate për kryeministre të kësaj partije të jetë Vjosa Osmani. Kryetari i LDK-s Isa Mustafa tha se kishte pajtueshmëritë plot për këtë vendim. Zonja Vjosa Osmani, e cila deri para 3-4 dite ka qenë deputete Kuvendit Republikës Kosovës, kryetare komisionet për marrëdhënien ndërkombëtare, të kuvendit veprimtare për një periudhë të gjatë, me cilën kemi bashkëpunuar mjaft gjatë, edhe mbi bazën e vullnetit edhe të propozimit të zotit Lutfi Haziri, jemi përcaktuar që kandidati jonë për kryeministrin e Republikës Kosovës, e jo vetëm kandidatë për kryeministre e ardhshme e Republikës Kosovës, tjetë zonja Vjosa Osmani. Kandidatja për kryeministre nga LDK-ja Vjosa Osmani deklaroj se bashkë me qytetarët do të nxjerrin vendin nga korrupsioni. Dua të falenderoj të gjithë kolegët, në radhë parë kryetarin Mustafa, për mbështetjen, për të gjithë ne që si shumë të ri e kemi filluar rrugtimin tonë në politikë, pra për këto më shumë se 15 vite, por edhe se cilin kolegë tjetër që sot ma dhanë mbështetjen e pakontestueshme dhe unanime që bashkarisht me qytetarët e Kosovës ta kthejmë Kosovën në rrugë të drejtë, që bashkarisht me qytetarët e Kosovës ta nxjerrim këtë vend nga humnera në të cilën e kanë vendosur njerëz të pandërgjegjshëm, njerëz të korruptuar, të cilët asnjëherë interesin e qytetarëve nuk e kanë pasur prioritet. I garantoj qytetarët e Kosovës që asnjëherë më nga sot e tutje nuk do të ndihen se nuk kanë zë. Në veçanti, të gjitha gratë, vajzat, nënat asnjëherë më nuk do të ndihen në Republikën e Kosovës që nuk kanë zë. Kryetari i LDK-s Isa Mustafa tha se Lutfi Haziri, i cili ishte gjithashtu në garë për kandidat për kryeministër nga radhët e kësaj partie, do të luaj rol kyç në politikat e LDK-s. Me qenë se unë gjatë kësaj periudhe do të nuk mund të jem në teren, unë ja kam deleguar gjitha kapacitetet e mija si kryetari LDK-s, që ato të ushtrojë zoti Lutfi Haziri, që të organizoj fushatën, që të bashkëpunojnë bashkë me zonin Osmani. Ndërkaq vetë Haziri u shpreh optimist se LDK-ja do të dalë forca e parë politike në zgjedhjet e jashtëzakonshme. Natyrisht që në falenderoj kryetarin për besimin të delegim që politika zgjedhore dhe përfaqësimin e LDK-s politika zgjedhore në këtë proces shumë dram politik, ma beson mu që me ekipin tash dhe me kandidatën e nominume që do tjetë kryeministre bashkë në dyshem aty, ju garantojmë ne gjithë qytetarëve të Kosovës që ne nga këtë minutë deri me 6 tetor do të punojmë që me festu bashkë dhe do të rikthejmë LDK-n si forca e parë politike për dekadën ardhshme, në mënyrë që ata që e kanë morë këtë mi a këthy në epokë ma të vështirë se sa që e kanë posë deri tash. Sa i përket mundësi se koalicionit me vetëvendosjen, kryetari LDK-s Isa Mustafa tha se i mbetet ekipit punues të LDK-s, që në ditët në vazhdim ta vlerësojnë nëse duhet të shkojnë në koalicion, apo jo. Ndryshe, Vjosa Osmani është nominuara e parë grua për postin e kryeministres së Kosovës. Ajo në zgjedhjet e 2007-s ka qenë gruaja më votuar në Kosovë, me mbi 64.000 vota dhe ndër politikanët më të votuar në nivel vendi, nga të gjitha subjektet politike. Osmani para disa ditësh u zgjodh antare kryesisë së LDK-s. Falenderoj gjithve për interesimin kaq të madh.